Banorët e Zall Gjoçajve vijojnë të qëndrojnë të ngujuar në çadrën e ngritur rreth 10 ditë më parë në afërsi të kantierit të ndërtimit të firmës, e cila po punon për vendosjen e tubacioneve për marrjen e ujit të zallit të Melthit. Kauzës së banorëve janë bashkuar edhe disa aktivistë në mbrojtje të lumenjve, të kryesuar nga aktivisti i njohur për çështjet kombëtare Arben Kola. Ky i fundit ju bëri thirrje të gjithë banorëve të Matit të mbështesin banorët e Zall Gjoçajve. Si që shifni, këtu jemi me qëndërstart e natës. Dhej tani, pam qëndërstart e ditës të Zall Gjoçaj. Kështu që, kia është një shembol unik në Republikë, mes Alpeve, mes Maleve, në një vend ku vetëm peshnik të Maleve jetojnë, njerëzit po bëjnë një qëndres unike për 8 ditë, dhe qëndresa të vazhdojë deri sa mafia e betonit të tërhiqet. Du të gjithë shqiptarët të bashkohen me këta njerëz që rrinë ditë e natë, në veç e di këta që rrinë natën. Falënderit dhe ju përshëndes nga Zall Gjoçaj dhe ju lutem sa ma shumë në ngreni zarin për këta banorë dhe për lumejt anë kanë Shqipërisë që për kërcenohen dita ditës nga mafia e betonit. Aktivisti Arben Kola e ka ngritur shqetësimin e dëmtimit të lumenjve tanë edhe në Parlamentin Europian, ku ka folur gjatë konferences Ruaj lumenjtë të Ballkanit, reziston dhe hidrocentraleve në mars të këtij viti.